Pak ditë para nisjes së festivalit të shumë pritur Sunny Hill që do të mbahet në kryeqytetin tonë në datat 26, 27 dhe 28 gusht, Dua Lipa ka ardhur në Shqipëri. Ylli i muzikës është duke qëndruar në Shqipëri për të shijuar ca ditë pushimi, teksa ka treguar në rrjetet e saj sociale se po shijon plazhet e jugut ndërsa postonte disa foto. Vajza shqiptare në Shqipëri shkruan Dua Lipa krahas fotove. Dua Lipa dhe babai i saj Duka Gjin organizojnë në Kosovë që nga viti 2016 një nga koncertet më të mëdhenj i cili këtë vit do të mbahet edhe në vendin tonë.